Në Ditari në orës 19, ndër të tjera ju ftoj të ndiqni. Një kalimtar u qellua për vdekje në Kavaj gjatë një shkëmbimi zjarri mes dy grupeve të rinj, 4 persona të përfshirë në përplasje me armë mbetën të plagosur. Presidenti Meta apel policisë të garantojë sigurinë publike. Partia Demokratike do të mbështesë kryebashkiakët e saj në refuzimin për të lënë zyrat për socialistët veç protestës kombëtare më 8 korrik, opozita do të nxjisë edhe mosbindjen civile për mbështetësit e saj. Shkarkimi të presidentit Meta, maggjoranca do të shkojë deri në fund. Kreu i grupit kuvendor Ballaj u kundërpërgjigj Metës edhe për reformën në drejtësi, duke deklaruar se askush nuk mund ta pengojë. Zonja dhe zotrimi, mbrëma, mirë se vini në Ditari në orës 19 këtu në A2 CNN, ku mes zhvillimeve kryesore të ditës ndër të tjera veçojnë. Në Shqipëri, perceptimi për korrupsionin mbetet më i lartë se në çdo vend tjetër në Ballkan. Në raportin e barometrit, më të korruptuarat janë partitë politike, shërbimet mjekësore, sistemi gjyqësor dhe parlamenti. Duam të shohim njerëz në burg. Ky është qëndrimi i Bashkimit Evropian për reformën në drejtësi të Shqipërisë, i shprehur nga zyrtarja Genovefa Calavera në samitin perëndimor në Poloni, ndërsa komisioneri për zgjerimin Johannes Hani bëri thirrje vendeve të rajonit që të rrisin ritmin e reformave. Shtohet numri i futbollistëve shqiptar që aktivizohen në Serie A italiane pas sezonit pozitiv në Serie B me Kozencën. Mbrojtësi Castrio Dermaku realizon hapin e madh në karrierë dhe firmos me Parma. Dalimi me njerë tek zhvillimet kryesore të ditës. 2 grupe janë përplasur me armë në Kavaj, si pasojë e breshërive të automatikut ka mbetur i vrarë një kalimtar, ndërsa janë plagosur 4 persona të tjerë që dyshohet se janë pjesë e grupeve në konflikt. Policia ka shpallur në kërkim 2 vëllezrit hyka të dyshuar se autor të kësaj ngjarje. Përplasje me armë mes 2 grupeve të rinj ka shkaktuar një të vrarë dhe 4 persona të plagosur në qytetin e Kavajës. Ngjarja e rëndë ka ndodhur në lagjen numër 4 të qytetit, ku një konflikt mes të rinjve ka gjeneruar në përdorimin e armëve të zjarrit. Për pasojë ka gjetur vdekje një kalimtar i rastit, Ramazan Asaliu, rreth 50 vjeç, i cili në momentin e shkëmbimit të zjarrit sapo kishte dalë nga dyqani ku kishte bler bukë. Ndërkohë nga shkëmbimi i zjarrit ka mbetur të plagosur edhe 4 persona, të cilët dyshohen se kanë qenë pjesë e këtij konflikti. Madje një nga të plagosurit ndodhet në gjendje të rëndë dhe është transportuar në spitalin e traumës në Tiranë. Policia e shkuar në vend ngjarje ka identifikuar se 2 nga autorët e mundshëm të kësaj ngjarje të rëndë dhe që dyshohet se kanë qelluar me breshëri vëllezrit Elio dhe Erald Hyka, të cilët tashmë janë shpallur në kërkim. Kalimtarët e rastit janë shprehur të shokuar me ngjarjen në fjalë, pasi tregojnë se personat në konflikt kanë qelluar në mënyrë të pakontrolluar, saqë plumat kanë kapur edhe automjete që janë disa 10 metra larg vendit të ngjarjes. Sipas dëshmitarëve, është fat që kjo ngjarje nuk shënoi më tepër viktima, jo vetëm mes palëve të përfshirë në konflikt, por edhe mes kalimtarëve të rastit, pasi zona është një zonë e populluar. Ndonse ngjarja pritet të zbardhet në orë në vijim, pasi policia tashmë i di autorët dhe personat në konflikt, ngjarja ka lënë një shije mjaft të keqe tek banorët e Kavajës dhe jo vetëm, pasi grupet e armatosura lajnë sape të pashqetësuar në mes të ditës dhe në mes të qytetit, duke i marrë jetën personave të pafajshëm. Lidhur me këtë ngjarje ka reaguar edhe presidenti i Republikës Ilir Meta. Siç njofton zyra e shtypit, presidenti Meta pati një bisedë telefonike me kryetarin e Bashkisë së Kavajës, Isa Sakja, dhe i kërkoi t'u përcjell ngushëllimet e tij familjarëve të qytetarit që humbi jetën. Presidenti Meta kërkon nisjen e menjëhershme të hetimeve për këtë ngjarje dhe vënien e autorëve përpara përgjegjësisë. Po ashtu kreu i shtetit tekson domosdoshmërinë e rritjes së gatishmërisë së policisë së shtetit dhe agjencive ligjzbatuese për të marrë të gjitha masat e duhura për garantimin e sigurisë publike në vend dhe për të parandaluar përsëritjen e ngjarjeve të tilla kaq të rënda dhe tragjike. Dalemi tek politika e ditës. Opozita e bashkuar do t'i rikthehet protestave kombëtare më 8 korrik. Aksioni opozitar u diskutua në takimet që kreu Demokrat Basha zhvilloi me forume drejtuese dhe aleatët e Partisë Demokratike, ku me mosbindje civile opozita mbështet kryebashkiakët për të mos dorëzuar detyrën.
Lulzim Basha paralajmëroi të tjerë të përgatiten për një verë pa pushime, po aq edhe kundërshtarët politik. Në mbledhjen me forumet më të larta drejtuese, Këshillin Kombëtar, Kryesinë dhe ish grupin parlamentar, lideri i opozitës tha se agenda e protestave nis më 8 korrik. Një ditë pasi një pjesë e kryebashkiakëve të djathtë paralajmëruan se nuk do të lirojnë zyrat, Basha mësohet të jetë shprehur se do t'i mbështesë ata në çfarë Partia Demokratike e konsideron të drejtën legjitime për të mbajtur detyrën deri në zgjedhjet reale. Ai nuk ka përmendur në mënyrë direkte 13 tetorin e dekretuar nga presidenti Ilir Meta. Në mbledhje me dyert të mbyllura me Kryesinë dhe ish grupin parlamentar demokrat, zoti Lulzim Basha ka tentuar të dërgojë mesazhe qetësuese për partinë e tij, duke nënvizuar se asgjë nuk ka ndryshuar në raport me Edi Ramën dhe duke përsëritur se kusht mbetet largimi i tij dhe hapja rrugë e zgjedhjeve parlamentare dhe vendore. Po ashtu zoti Lulzim Basha thotë se 30 qershori e nxorri edhe më të bashkuar opozitën. Ai mësohet të ketë në mbledhje me dyert të mbyllura se skenari i Edi Ramës për të përçarë Partinë Demokratike dhe opozitën dështoi. Një sfidë për këtë duket se do të jetë protesta e 8 korrikut, për të cilën ish kryeministri Sali Berisha paralajmëron. Ngritja popullore në 51 format e mosbindjes civile. Pranoi se në 30 qershor opozita u tërhoq. Opozita bëri një tërheqje, kjo është e vërtet, por bëri shumë mirë. Dhe u dërgoi një mesazh ndërkombëtarëve. Ata që u thonë shqiptarëve të gjykojë gjykata kushtetuese, pasi është varros i dënuari, ata të bëjnë një propozim qesharak. Edhe kryetari i LSI-s tha se 30 qershori ishte nul dhe pranoi si datë të re zgjedhjesh 13 tetorin e Ilir Metës. 30 qershori është ilegjitim. Kemi një dekret presidenti të hyrë në fuqi, kemi dhe një datë tjetër zgjedhjesh që është 13 tetorit. Partia Demokratike thotë se ka prova se si u manipuluan numri i votave në zgjedhjet e 30 qershorit dhe do të ngrej padi për të gjithë shkelcet e ligjit. LSI akuzoi Ramën se manipuloi procesin duke vjedhur votat edhe pa pjesëmarrjen e opozitës. Në Komisionin Qendror të Vjedhjeve, Denar Biba, në bashkëpunim me 3 punonjës të administratës së këtij komisioni, kanë drejtuar operacionin e rënd kriminal të falsifikimit dhe manipulimit të votave. Partia Demokratike do të bëjë kallëzim penal për këtë krim masiv elektoral dhe për shpërdorim detyre, duke nisur nga Denar Biba dhe duke përfunduar tek çdo kriminal tjetër pjesë e administratës komisionit që ka marrë pjesë në dhunimin e rënd të ligjit, kushtetutës dhe demokracisë në vend. 30 qershori ishte prova e padiskutueshme e kanibalizmit politik dhe elektoral të Edi Ramës. Është shumë e qartë pra për të gjithë që Edi Rama edhe kur kandidon i vetëm dhe kur voton i vetëm dhe kur numëron i vetëm, nuk i ndahet dot dhe nuk shirohet dot nga vesi kriminal i grabitjes së votës. Bindja Demokratike do të ankimojë në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve 30 qershorin. Vendimin e ka njoftuar drejtuesi i saj Astrid Patozi, i cili fajson Partinë Socialiste se i ka marrë në tavolinë rezultatin bindjes në 1/3 e territorit. Ne nuk patëm mundësi të konkuronim në 61 bashki të vendit me këshilltar, pasi në 20 prej tyre listat tona u rrëzuan arbitrarisht nga KQZ-ja dhe KZZ socialiste me pretendimin as pak ligjor se duhet të ishim me numrin e plotë të këshilltarëve, shpreh Patozi. Sipas tij, aspekti më i rënd i këtyre zgjedhjeve ishte mospranimi nga KQZ që bindja të kishte një sy në administrimin e zgjedhjeve. Ndaj, ne vendosëm të ankimojmë këto zgjedhje sepse mendojmë që ato u drejtuan dhe administruan keq vetëm nga përfaqësuesit e Partisë Socialiste, të cilët me sa duket nuk o qëndor nga vesi i vjetër i tjetërsimit të votës, argumenton Patozi. Votat e pavlefshme ishin vot kundër Partisë Socialiste. Pohimi vjen nga zëvendës kryeministri Erion Braçi gjatë intervistës në emisionin Dita Jon, këtu në A2 CNN. Ai pranoi shqetësimin për nivelin e lartë të votave të pavlefshme, për të cilat Braçi tha se PS duhet të analizojë mirë arsyet. Erion Braçi nuk e fsheh shqetësimin për numrin e lartë të votave të pavlefshme. Numri 2 i qeverisë pohon se ato nuk janë rastësi. Ato që janë pavlefshme janë vota kundër. Me thënë drejtë, jemi realist.
Dhe në disa zona, ato vota kundër, në gjykimin tim, në kushtet kur nuk ka patur konkurrencë, janë shumë. 13.000 kanë qenë Tiranë, duket. Ato vota kundër janë shumë. Çfarë do të... Dhe natyrisht duhen lexuar shumë mirë, nga secili për kandidatëve, duhen lexuar shumë mirë nga Partia Socialiste për të kuptuar se çfarë nuk ka funksionuar në këtë aspekt që pavarësisht se nuk ka pasur kundërshtar, ka pasur vota kundër. Faktorët e kësaj vote kundër janë të shumtë, pohon Braçe, ndërsa analizon disa prej tyre. Faktori i parë mbi të gjitha lidhet me qeverisjen, pa më të voglin diskutim. Ka njerëz që janë pak kënaqur nga qeverisja, kanë shkuar atje në rrugë kushtetuese dhe kanë shprehur në atë mënyrë. Faktori i dytë mund të jetë qeverisja vendore. Kemi kandiduar edhe njerëz që janë mandat dytë, apo kanë kërkuar mandat në tretë. Dhe pa diskutim që këta njerëz kanë koston e tyre në raport me qeverisjen, në raport me qytetarët. Elementi i tretë mund të jenë kandidatët. Ka njerëz që gjykojnë që ai nuk është kandidati që i përfaqëson, kanë shkuar, kanë votuar kundër. Nga studia 2 CNN, zëvendës kryeministri shprehet i kënaqur me pjesëmarrjen në votime, por shpjegon se nuk është merit e partisë së tij, përkundrazi, një mesazh që duhet lexuar nga opozita. Niveli i organizimit të Partisë Socialiste nuk ka qenë i tillë që ti përgjigjet apo ti përshtatet 820.000 pjesëmarrësve në votime. Jo. Janë njerëzit ata që kanë bërë këtë punë. Dhe cili do budalla që vazhdon po prapë në këtë mënyrë, duke lajmëruar protesta dhune, edhe në vijim, duhet të kuptojë që ata 820.000 njerëz kanë dalë në votime edhe për t'i dhënë fund asaj historie. Për Ilir Metën mendon se po replikon modelin e Sali Berishës president dhe nuk e fsheh zhgënjimin. Për më tepër që nga 97 e këtej, president të Republikës së Shqipërisë kanë qenë hoj burra zotni. Burra zotni. Që nga Recep Mejdan deri tek Bamir Topi. Pse jo në momentet veçanta edhe tek Bujar Nishani. Ka një mesazh për Ilir Metën si dy socialistë të vjetër. Gjithkush mund ta kritikojë këtë parti, pa më të voglin diskutim, por kërkush nga ata që i kanë marrë gjithçka kësaj partie. Kërkush nga ata që i kanë marrë gjithçka kësaj partie, deri tek vota e fundit dhe deri tek ofiqi i fundit. Krahasimin e Metës me Avni Rustemin, Mit Sokolin e Vojokushin e gjen të pavend. Janë modele idealizmi, dhe cili do që i përmend në kontekstet ndryshme, përfshirë dhe mua, kur t'i përmend, i fyen. Dhe cili do që asocion veten me ata, përfshirë dhe mua, i poshtron. Shqipëria ka humbur presidentin në kornizën kushtetuese, gjykon Braçe, ndaj dhe identikat të qarta. Po nëse do ju duhet votonit për Metën, do votonit për shkarkimin e tij personalisht? Për ato arsye që ju thash po. Kutitë e votimit të 30 qershorit nuk do të hapen. Majoranca në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve rrëzoi propozimin e kryetarit Klement Zguri për hetim të procesverbaleve në të gjitha kutitë e votimit. Sipas Denar Bibës, kjo ishte kërkesë e ardhur nga opozita në celularin e kryetarit. KQZ-ja kryesisht të nisë hetimin administrativ duke kërkuar procesverbalet e mbylljes qendrave të votimit dhe listat ku kanë votuar njerëz në qendrave të votimit. Për çdo zonë zgjedhore. Për çdo zonë zgjedhore. Gjithë Shqipëria numërohet në KQZ. Jo të numërohet, nuk thash numërohet. Po ka të kontrollojnë procesverbalet. Vetëm procesverbali dhe lista. Ky nuk ishte propozimi i hedhur në herë, po ky është hedhje në herë e procesit zgjedhor. Ti nuk i thash ne, mos u bë me arsye. Mua ka perëndit me hedhjen e herë, jo më ti, po. Kush e vën dyshim? Po të fala gazbar. Kush? Atëherë kush është dakord me propozimin tim? Një vot pro kundër? Jo, 2 vota pro. Unë isha pro. Ishte pro. Atëherë dhe një herë mundes. Po. Kush është dakord për të hapur kutitë e votimit dhe për të marrë? Jo. Po pra proces verbalet. Për hetim po, për të hedhur zgjedhjet në herë. Jo. Të fala gazi. Po ku është çorba? Kërkova Shqip tash proces verbalet. Hetim administrativ. Po, duke kërkuar proces verbalet. Sjelljet që ka bërë Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Duke kërkuar proces verbalet. Përmendet disa shifra. Atëherë dhe një. Seriozisht, ju jeni antari më i vjetër i këtij institucioni, ju e dini fare mirë se çfarë do të thotë të hapen gjitha kutitë. Atëherë dhe një. Zgjedhje nuk do mbarojnë kurrë nëse do t'i bëjmë ne të gjitha këtu në këtë institucion. Ato që kanë bërë 90 KZAZ dhe 5489 qendra votimi. Proces verbalet e mbylljes qendrave të votimit dhe listat për të verifikuar se sa është numri atyre që kanë votuar.
Kjo është kërkesa ime. Kush është dakord edhe një herë? Një pro, kundër? 4, nuk miratohet, vazhdojmë atëherë me rindin e ditës. Jo, unë kam të drejtën time si çdo antar të bëj kërkesë për hetim administrativ brenda institucionit për shifrat e ke jashtë rendit që po diskutojmë. E gjithë jashtë rendit ishte ka. Kaloj kryetari, jo, kaloj kryetari me atë në. Lutem kryetar, ke detyrimin të hedhësh propozimin tim për votim. Mua s'më shqetëson para se lloji timi jam me ty. Kush është, patjetër, kush është dakord me propozimin e kryetar? Jeni të qartë, që do ndër? Jeni të qartë, që do ndër? Që do votoni? Nuk ka një pare me të diskutim. Shkarkimi i presidentit Meta, reforma në drejtësi dhe reforma zgjedhore kanë qenë kryefjale 3 orëve debat në parlament. Majoranca nuk negocion reformën e drejtësi dhe ka një përgjigje për kreun e shtetit, ndërsa opozitarët në parlament kushtozojnë çdo vot, edhe për shkarkimin e Metës me ndryshimin e sistemit zgjedhor. Në radhët e opozitarëve në parlament, flitet për kushte ndaj shumicës, socialistëve do t'i duhet të mbledhje 94 vota, mes tyre minimalisht 15 nga opozitarët e rinj për shkarkimin e Metës. Edhe për ligjet e reformës drejtësi, edhe për të shpallë shokun Mehmet Armik, e për t'ia vënë prangat atje ke salla Komitetit Qendror, vetëm me ndryshimin e sistemit zgjedhor. Hallin që keni me presidentin e Republikës, nderuar kolegë të majorancës, është hall i përbashkët i 5-6 do t'jenë ortak dhe banorët në i burgut famshëm, atë Reqit, atë Peqinit, ose inshallah si Pablo Escobari, me lekët e vjedhura, ndërtojnë një burg mirë për vete, takzojnë. Ralf Gjoni nga grupi të pavarurve shkoi dhe një hap më larg, kërkoi largimin e Damian Gjiknurit nga bashkëdrejtimi i reformës zgjedhore. Socialisti propozoi me ironi një formulë zgjidhjeje për krizën, njësoj si Ilir Meta. Për shkarkimin e zotit Damian Gjiknuri nga bashkryetar i këtij komisioni. Nuk shkon moralisht që bashkryetar i këtij komisioni të jetë një person emri i cilit është lakuar në përpërgjime. Nëse vjen Partia Demokratike në Komision të Reformës Zgjedhore, ne kemi thënë që dialogu nuk bëhet fjalë vetëm për ju, dialogu është dhe për opozitën jashtë parlamentare dhe atë trini si Çeço do jetë ajo. Kur të vinë ata, patjetër nga Rama ik, Damiani ik, unë ofrojmë si presidenti për vetë zgjidhje. S'ka problem fare. Kështu që mos keni merak. Por për kryetarin e grupit parlamentar socialist Aulan Balla, presidenti është pjesë e një grupi që kërkon të pengojë reformën e drejtësi dhe për këtë do të marrë përgjigjen që meriton. E jo ta shndroj presidencën në një seli të asaj që ka mbetur nga opozita pas 30 qershorit. Nuk kemi më kohë për të bërë dëngla përbërjen e komisionit, po për të bërë punë, për reformën drejtësi, reforma drejtësi nuk negociohet, ajo vetë se zbatohet. Faleminderit. Edhe pse rrëzoi me 85 vota pro dekretin e presidentit Meta që kthente ligjin për përmbarimin gjyqësor privat, majoranca duket se nuk e kishte të njëjtë forcën e numrit 94, mjaftueshëm sa për shkarkimin e presidentit që do t'i duhen në javët në vijim. Është bashkuar në këto momente në studion e Ditarit zoti Alket Hyseni, deputeti i Partisë Socialiste, me mbrëma kënaqësi që jeni në studio. Kënaqësia ime. Zoti Hyseni e treguat sot të qartë në parlament se majoranca do ta çojë deri në fund çështjen e presidentit, por do doja ta nisja me nenin 90 kushtetutës. Presidenti shkarkohet vetëm në rast të shkeljesh të rënda. Ka bërë shfuqizimin e një dekreti, më pas nxori një datë tjetër, dekretoi një datë tjetër 13 dhjetorin. Shkelje të rënda bëhet fjalë për krim, trafik ndërkombëtar, çfarë shkeljesh ka bërë presidenti për të çuar deri në shkarkimin e tij? Ka shfuqizuar një dekret që vetë kishte dekretuar më parë. Ju jeni dhe një nga 55 firmtarët. Kushtetuta flet për 2 momente, për kryen e një krimi ose shkeljen e kushtit. Pra i ka ndarë, ta lëmë atë, uroj shumë që mos tjetë dhe trafikant si që përmendët, nuk besoj, po uroj që mos tjetë ajo. Por ne po flasim për pjesën e dytë, për shkelje të rënda të kushtetutës. Kushtetuta me këto shkeljet. Se unë nuk pres që presidenti i Republikës të dali edhe të gjej topin e Mitsokolit dhe tankun e Vojokushit, t'i marrë nga muzeu dhe të dali në revolucion.
ai revolucionin antikushtetuese kryen me akte antikushtetuese. Dhe për këtë arsye do të ngrihet komisioni jetimor. Do të jetë ai që do të vlerësoj, do t'i paraqes pastaj parlamentit nëse ka apo jo shkelje të kushtetutës. Në gjykimin tim dhe në gjykimin e kolegëve të tjerë që kemi firmosur, po jo vetëm ne, janë shumë kolegë të tjerë që nuk firmosën për arsye se numri ishte i tejkaluar më se i mjaftueshëm, por dhe kolegë të opozitës të cilët janë të qartë që janë shkeljet kushtetuese. Megjithatë, është parashikuar në rregulloren e parlamentit dhe në kushtetut një procedurë strikte, faza e parë e komisionit ligjeve, e cila përmbyllet me raportin në parlament. Faza e dytë është ngritja e komisionit hetimor. Le t'ja lëm komisionit hetimor kryerjen e detyrës së tij dhe ai do të bëjë një raport i cili do të votohet në parlament. Nëse parlamenti do ta votojë me 94 vota, do të thotë që ne 55 firmtarët kemi pasur drejt. Unë jam i bindur që kemi shumë drejt, sepse nuk është çështja nëse firmosi dekret të zakonshëm, por çështja është ku një tërësi veprimesh të Presidentit të Republikës e kanë nxjerr fatkeqësisht këtë institucion nga binarët kushtetues. Mos po nxitoni zoti Huseni, të shkarkoni presidentin brenda këtij legjislacioni, duke parë edhe punën e Komisionit Ligjeve, Komisioni Hetimor janë përcaktuar të gjitha apo jo? Jo, po më vjen keq, ne po tregojmë shumë të kujdesshëm atje. Po të ishte për nxitim nuk ka asnjë afat dhe mund ta kishim kryer gjatë në aspektin procedurial. Ne po tregojmë shumë të kujdesshëm sepse këtu ne jemi serioz, këtu nuk po bëhet fjalë për çështje personale, nuk është çështje inati, nuk është çështje personi, kjo është çështje e bërjes së shtetit. Dhe ne jemi të bindur që shteti bëhet duke respektuar kushtetutën. Kushdo që shkel kushtetutën duhet marrë përgjigje. Dhe në rasti konkret nuk bëhet fjalë për një ndërpunës do si do të shtetit shqiptar, po bëhet fjalë për presidentin e Republikës. Unë shpesh kam thënë që nuk ndihem komod kur diskutoj që presidenti i vendit tim ka hyrë në një proces impeachmenti. Sepse nuk është një krenari e madhe që të thuash që po heqim presidentin. Do të uroja shumë që mos të ishim kur në këtë pikë, por kjo nuk varet nga ne. Kjo varet se si ushtron detyrën presidenti aktual. Dhe këtu unë dua të ndaj institucionin e presidentit me individin që ushtron detyrën e presidentit. Ky individ nuk duhet të jetë më presidenti i vendit tim. Megjithatë, për këtë ju duhet miratimi, le të themi, gjykatës kushtetuese. Kur do ta kemi gati gjykatën kushtetuese? Janë dy etapa krejt të ndara. Ne jemi parlamentar, ne do të bëjmë procedurën parlamentare dhe vendimarrjen parlamentare. Baron kjo procedurë dhe i përcillet gjykatës kushtetuese. Shumë shpejt urojmë që gjykata kushtetuese si një nga komponentët fundor të plotësimit të reformës madhe në drejtësi do të jetë eficiente dhe besoj që me bërjen e saj eficiente do të marrin shqyrtim edhe vendimarrjen e parlamentit. Unë jam i bindur që nëse parlamenti do të vendosi përfundimisht me votë që presidenti ka shkelur kushtetutën, do të jetë një vendimarrje shumë profesionale, thash jo emocionale, dhe jam i bindur që ajo vendimarrje do të gjejë edhe certifikim, sepse certifikim kushtetues bën gjykata kushtetuese, do të gjejë edhe certifikimin nga gjykata e re kushtetuese. Megjithatë, le t'ja lëm çdo gjë procedurave, hapave dhe kohës. Si do t'i bëni 94 vota, zoti Huseni? Çfarë jeni gati t'i ofroni opozitës në këmbim? Ata kanë vendosur kushte duke nisur nga reforma zgjedhore. Ne nuk i bëjmë votat, kjo nuk është çështje të bëri, nuk është çështje pazari. Koha e pazarit në Shqipëri është mbyllur me partinë që kishte ky president aktual dhe me politikën e vjetër, që të bësh shtet nuk bëhet me pazare. Dhe ne nuk bëjmë pazare. Nga ana tjetër, politika ka kompromise. Politikanë caktuar mund të kërkojnë që të diskutojnë çështjet e tyre. Ja jemi të hapur për diskutim, por ne nuk bëjmë pazar. Kushdo që mendon që shkelur kushtetuta duhet i bashkohet këtij aksioni. Nga ana tjetër, përtej kësaj jemi të hapur për diskutuar aspekte të reformës zgjedhore, e cila nuk bëhet vetëm me opozitën parlamentare, është një çështje që do të bëhet me gjithë aktorët politik, brenda dhe jashtë parlamentit. Edhe një pyetje të fundit duke mbetur tek çështja e presidentit, një ftesë javën e shkuar, në mos gabojmë, zoti Manja e pati për presidentin Meta apo për institucionin e presidentit për të qenë në mbledhjen e Komisionit të Ligjeve, pati një refuzim nga ana e zotit Meta, megjithatë pati dhe një sfidë për socialistët. Do të jenë president deri më 24 korrik të 2022, ditën kur është zgjedhur me votat tuaja. Spari nuk ka kthyer as si përgjigje zyrtare dhe kjo është dhe një nga Ka patur një letër shkeljet, jo, ka pat një letër,
një nënpunëse e administratës së presidentit, cila në pikpamjet kushtetutës dhe të ligjit nuk ka as i tagër të drejtohet Komisionit të ligjeve në këtë procedurë impeachmenti. Është vetëm presidenti i Republikës që duhet komunikojë me Parlamentin dhe Komisionin e ligjeve, nuk ka dënjuar dhe ka vazhduar të shkeli kushtetutën, por ky është një problem i presidentit, më mirë akoma sepse rriti bindjen tonë që shkeljet kushtetuese jo vetëm ekzistojnë, por vazhdojnë të ndodhin. Për ne nuk ka rëndësi kjo. Presidenti i Republikës unë besoj që do të shkarkohet nëse nuk tregohet i zgjuar vetë të japi dorëheqjen para kësaj procedure, sepse unë gjykoj që politikisht po të ketë dhe një fije morali politik dhe një fije zgjuarësie politike, ka humbur mbështetjen e organit që e ka zgjedhur. Ky nuk është i president që e zgjedh nga populli. Këtë e ka zgjedhur parlamenti. Dhe për sa kohë ka një rezolut tashmë që e ka konstatuar shkeljen kushtetuese, mos të harrojmë rezolutën me 100 vota, e ka tejkaluar numrin 94, unë mendoj që një politikan karriere, siç presupozohet që është presidenti aktual, duhet dinte ta lexonte dhe duhet të jepte dorëheqjen për të ruajtur imazhin e Republikës së Shqipërisë, për të ruajtur imazhin e institucionit të presidentit dhe nga ana tjetër, nëse dëshiron të lëshojë sfida, të dali, të shkojë te partia e tij, ajo që unë sot e cilësova një pirë ku mund të kakarisi sipas dëshirës, por ta pastroj sistemin e Republikës së Shqipërisë, të mos e keq përdori, sepse është një sistem e shenjtë që asnjë nga ne nuk duhet ta njollosi. Nuk e mendoni edhe pjesën tjetër, politikani në karrierë, siç ju e quajtët, mund të ketë një plan B? Mund të ketë planin Zh, edhe planin Zh është drejt e tij. Ne kemi vetëm një plan. Ne kemi respektimin e kushtetutës. Dhe sa kohë që është ky parimi kryesor i jetës sonë politike, i uroj që planin Zh ta mbajtë xhepi afër zemrës, po plani A është një dhe vetëm një. Respektimi kushtetutës, kushdo që e shkel nga presidenti i Republikës te qytetari më i thjeshtë duhet marrë përgjigjen dhe ne do t'ja japim në rastin konkret fatkeqësisht presidentit të Republikës. Dhe i gjithë ky debat nisi nga 30 qershori, duke u ndalur pak tek 30 qershori zoti Hyseni. Jo vetëm. 812.000 votues, si lexon Partia Socialiste këtë pjesëmarrje. Ju e përmendët edhe pak më herët, do të ketë një analizë në rang vendi për bashkitë, por edhe për pushtetin qendror. Mund të shoqërohet kjo edhe me ndryshime në qeveri më pas? Pyetja që lind natyrshëm duke ju referuar edhe asamblesë së dhjetorit shkuar? Jo, që ta ndajmë pjesën e parë të pyetjes tuaj, numri i pjesëmarrjes me analizën pas çdo procesi zgjedhor. Partia Socialiste është një parti e organizuar demokratike, ka bërë gjithmonë një analizë, mas të cilës dalim përgjegjësi aty ku ka vlerësime, aty ku është për të vlerësuar, dhe përgjegjësia dhe vlerësimi në politik bëhet vetëm nga forumet dhe nga përfaqësimi. Kështu që patjetër dhe për këtë rast do të ketë një analizë, ne bëjmë një analizë pas çdo zgjedhje për të ditur të metat tona, po dhe avantazhet tona për të vlerësuar njerëz saktuar, po edhe për të kritikuar ata që s'kan punuar si duhet, dhe në fund kjo konkludon me asamblen kombëtare e cila vendos pastaj, nëse do të jetë e nevojshme, që për në një situatë të tillë politike, pse jo mund të ketë edhe lëvizje të ndryshme në gjithë hierarkinë e Partisë Socialiste, apo nëse kryeministri e gjykon dhe forumet e mbështesin edhe në ekzekutiv. Po kjo është çështje që diskutohet nga forumet. Në PS nuk ka vendimarrje spontane, nuk është asnjë gjë që lidhet sot për sot, të gjitha janë të përcaktuara në statut, në respektim të kushtetutës dhe të votës që na kanë dhënë. Në rastin konkret është vot lokale, por ne jemi votuar nga gati 800.000 shqiptarë në zgjedhjet e kaluara dhe jemi shumë të kënaqur me pjesëmarrjen, për të dalë pjesa e parë e pyetjes tuaj, me pjesëmarrjen e shqiptarëve në këto zgjedhje, edhe pse ishin një sër faktorësh të rrugës, po edhe institucional, duke futur dhe Presidenti i Republikës e plot të tjerë, të cilët sabotuan hapur dhe i trëmën shumë shqiptarë për të votuar. Unë jam i bindur. Kjo është arsye edhe 45.000 fletëve të pavlefshme? Është për të analizuar dhe ajo, po unë jam i bindur që në kushte normale, Partia Socialiste do të ishte votuar mbi 850.000
nga shqiptar, po ka pasur shumë njerëz të cilët nuk kanë dashur të vinë, po edhe për shkak të një date të gabuar, caktimi i 30 qershorit është një datë totalisht e papërshtatshme. Në dëm të ekonomisë turistike të vendit, në kushte ekstreme temperaturave të nxehtit, është bërë në gjykimin tim e qëllimshme nga presidenti dhe revolucionarët që ka pasur nga mbrapa, por këto janë të gjitha që dëmtojnë pjesëmarrjet. Sa i takon votave të pavlefshme, u mendoj që është për t'u analizuar edhe në forumet e PS-s, po edhe në analizë të përgjithshme, për t'u parë përveç elementeve teknik të pavlefshmërisë, që patjetër që ka brenda, nëse ka për t'u lexuar politikisht apo administrativisht diçka. Zoti Hysen, me qenë se jemi në minutën e fundit, edhe një pyetje ndoshta edhe për t'ju ngacmuar pak në fund. Kryebashkiakët e djathtë kanë deklaruar përgjatë këtyre 48 orëve në fakt që pas 30 qershorit që nuk do të lirojnë zyrat e tyre pasardhësve, të cilat sipas leximit të kodit zgjedhor i bie diku rreth datës 10 gusht për të liruar zyrat. Si do të nxjerrni demokratët nga zyrat për të ulur kryebashkiakët socialist me forcë? Po mos të bëjmë shakara tani në këto. Shiko, unë ju kujtoj kryebashkiakëve nëse e kanë thënë, se unë e kam parë në qëndrime të ndryshme. Zonja Ademi, do të presim një vendim? Vendimi do t'jetë ai që ka marrë Luli me shok që bëjnë të fortin deri në momentin e fundit, por me ligjin dhe me kushtetutën nuk bëhet shaka. Dhe unë këtë ja them si jurist. Nuk bëhet shaka me sovrani. Por respektojnë dekretin e presidentit. Sovrani vendosi edhe dekreti presidentit ka rënë dhe nga pikpamja juridike sepse gjykata e ka konsideruar nul, por ta lëm këtë, sovrani vendosi, ata do dalin si Çeço me vrap dhe do t'jeni këtu që jo do dalin, po do ikin kështu me bish dhe shal, një pjesë e tyre u meritojnë t'ikin vërtet me bish dhe shal, se aty ku janë që vetëm e kanë sakatuar ata administrat apo atë bashki ku janë, një pjesë e tyre mund të ishin administrator konkurrent të denjë të konkurrentëve tanë, pse jo mund të themi që dhe mund të kishin fituar, por këtë le t'u kërkojnë liderëve të tyre. Le t'ia kërkojnë atyre që mohuan mundësinë të votohen dhe të votojnë vetë. Nga do ta ndiqni protestën e radhës të opozitës, zoti Hyseni? 8 korrik të hënën orën 20 mbrëmjes. Ne vazhdojmë punën, unë këtë kam thënë gjithmonë në çdo protest, unë në të njëjtën orë me protestat përgjithsisht kam pas lënë organizime politike të forcës time dhe aktivitete si parlamentar, kështu që të njëjtën gjë do të bëj edhe në datën 8, me që ma kujtuat ju, ta arzhënoj pak agjendën, ta përshtas me këtë që ne do të vazhdojmë punën, sepse ne shohim që protestat nuk japin asnjë rezultat, sidomos kur bëhen pa një motiv të caktuar, nga ana tjetër janë një mjet demokratik, sa kohë janë të paqta dhe nuk shkelin ligjin. Ne do të vazhdojmë punën. Ata në rrugë, ne në institucione. Ata në protest, ne në reforma. Kështu jemi votuar dhe le t'i respektojmë drejtën e tyre. Dhe me shumë interes do të ndiqet dhe seanca e hënës e posaçme për shkarkimin e zotit Meta. Faleminderit zoti Hyseni që ishit me mua në studio. Kënaqësia ime. Faleminderit juve. Shqiptarët kanë perceptimin më të lartë të korrupsionit në krahasim me vendet e tjera të Ballkanit. Raporti vjetor i Barometrit të Ballkanit konstaton se më të korruptuarat sipas shqiptarëve janë partitë politike, shërbimet mjekësore, sistemi gjyqësor dhe parlamenti. Në Shqipëri perceptimi për korrupsionin mbetet më i lartë se kudo tjetër në shtetet e Ballkanit. Ky është konstatimi i Barometrit të Ballkanit, një studim i përvitshëm mbi perceptimet dhe sjelljet e qytetarëve të rajonit, lidhur me një sër faktorësh social, politik dhe ekonomik. Perceptimi për korrupsionin mbetet i lartë, ashtu siç ka ndodhur që prej 2016-s, shqiptarët janë ata që raportojnë numrin më të lartë të rasteve të mitmarrjes në krahasim me rajonin. Gati gjysma të intervistuarve shqiptar thonë se kanë dhënë para në këmbim të shërbimeve mjekësore. Sipas qytetarëve shqiptar, më të korruptuarat janë partitë politike, shërbimet mjekësore, sistemi gjyqësor dhe parlamenti. Sa i përket indeksit për situatën aktuale, Shqipëria regjistron nivelin më të ulët këtë vit, me vetëm 30 pikë nga 100 të mundshme. Në krahasim me vitin e kaluar ka një rënje prej 7 pikësh. Kjo sipas raportit sugjeron një rritje të pakënaqësisë me situatën aktuale socialo-ekonomike dhe zhvillimet politike. Kthes negative sipas raportit ka marrë edhe kënaqësia për jetën. Rajoni sipas Barometrit të Ballkanit duhet të bëjë më shumë për të përmirësuar kredibilitetin, veçanërisht për të siguruar pavarësinë politike në institucionet kyçe, ashtu si sundimin e ligjit. Papunësia vazhdon të mbetet problem për rajonin, ashtu si mungesa e sigurisë ekonomike. Vlerësohet përmirësimi i lidhjeve rajonale dhe rritja e optimizmit për perspektivën e anëtarësimit.
Efektivat që përjashtohen nga vettingu nuk do të mund të futen më në radhët e policisë. Ndryshe nga sistemi drejtësisë, i cili parashikon lehtësira për prokurorët dhe gjyqtarët e përjashtuar, policët nuk mund të punojnë as në shoqëri të ruajtjes private të sigurisë. Seanca dëgjimore pritet të nisi në fund të korrikut. Ndjekim Jul Kasapin. Nëse një polic nuk e kalon vettingun, nuk do të rikthehet më në asnjë funksion shtetëror përgjithmonë. Ligji parashikon që policëve që kapen me shkelje ti mohohet çdo mundësi rikthimi në detyrë. Ligji besoj është i qartë në këtë pikë. Ata që kalojnë të 3 kriteret, qëndrojnë në detyrë, ata që nuk kalojnë largohen nga detyra, me përjashtim të rastit kur vërehet tek punonjësit në një mangësi profesionale, e cila mund të kompensohet shumë mirë nëpërmjet një procesi riformimi dhe rispecializimi tek Akademia e Sigurisë. Sipas Hodaj, të parët që do kalojnë vlerësimin e pastërtisë, pasurisë dhe profesionalizmit janë 245 drejtuesit e lartë të policisë së shtetit. Seancat e para dëgjimore do të zhvillohen në të njëjtin ambient tek Pallati i Kongreseve si në sistemin e drejtësisë. Ai është një proces që fillon nga maja e piramidave përkatëse të secilit institucion. Pra besoj edhe unë edhe shpresoj që të parët që do kalojnë vlerësim të jenë drejtuesit respektiv të këtyre institucioneve. Do ishim shumë të lumtur nëse në fund korrikut kishim caktimin e seancave të para dëgjimore. Deri më tani nga verifikimi i të dhënave ende nuk ka pasur drejtues të cilët kanë shfaqur probleme për sa i përket 3 kritereve. Duam të shohim njerëz në burg. Ky është qëndrimi i Bashkimit Evropian për reformën në drejtësi të Shqipërisë, i shprehur nga zyrtarja Genoveva Calavera në samitin e Ballkanit Perëndimor në Poloni, ndërsa komisioneri për zgjerimin Johannes Hahn i bëri thirrje vendeve të rajonit që të rrisin ritmin e reformave. Reforma në drejtësi dhe integrimi ishin kryefjala e Genoveva Calavera, shefe e operacionit ndërkombëtar të monitorimit gjatë samitit për Ballkanin Perëndimor që u zhvillua në Poznan të Polonisë. Një shtet ligjor funksional dhe një sistem gjyqësor i pavarur janë thelbësore, theksoi Calavera, ndërsa për reformën në drejtësi nënvizon se nuk është më një çështje e negociueshme. Referuar procesit të integrimit, ajo tha se kur Brukseli negocion antarësimin, kërkon një historik treguesish. Kjo do të thotë që ne duam të shohim që ligjet zbatohen, duam të shohim njerëzit në burg, asetet e krimit të sekuestrohen dhe ne duam të kemi mjaftueshëm fakte dhe prova, jo vetëm ligje, për të demonstruar që sistemi është i konsoliduar. Për integrimin e rajonit foli dhe Eurokomisioneri për zgjerim dhe fqinjësi të mirë Johannes Hahn. Ai kërkoi nga të gjitha vendet e Ballkanit Perëndimor që të rrisin ritmin e reformave, veçanërisht në sundimin e ligjit, të drejtat themelore dhe qeverisjen e mirë. Mbështes rekomandimet e Komisionit Evropian për çeljen e negociatave me Shqipërinë dhe Maqedoninë Veriore dhe kam besim se Këshilli Tetori do të ndjekë rekomandimin ton pozitiv. Të dyja vendet kanë përmbushur reforma, veçanërisht në fushat e përmendura në konkluzionet e Këshillit të Qershorit të 2018-s. Eurokomisioneri ndër të tjera i bëri thirrje Kosovës dhe Serbisë që të gjejnë sa më parë një zgjidhje për tarifën 100% të vendosur nga Prishtina. Ndërsa në fund ai kërkoi liderëve të Ballkanit që të punojnë për një marrëdhënie të mirë fqinjësore, bashkëpunim rajonal dhe pajtim, pasi këto janë kushte për antarësim në BE. Rezultatet e maturës shtetërore nxjerrin dobësitë të rinjve në gjuhën shqipe. Pas vlerësimit të 4 provimeve në gjuhë shqipe, numri mbetësve shumë i lartë dhe dietat e marra janë më pak se në lëndët e tjera. Të rinjt shqiptar njohin më mirë gjuhën e huaj dhe gjithnjë më pak shqipen. Këto fakte tregojnë rezultatet e provimeve të maturës shtetërore, ku nxjerrin problemet në shkolla dhe në tekste, ndërsa shpërblet investimi prindërve ndër vite për gjuhët e huaja. Këtë vit maturantët kanë dalë më mirë në testimin e gjuhës së huaj dhe matematikës dhe më dobët në gjuhë shqipe dhe letërsi. Në provimin e anglishtes, 63 maturantë kanë marrë pikët maksimale të testit dhe 10 absolute, 31 në matematikë, ndërsa në gjuhë shqipe dhe letërsi, asnjë gjimnazist në rang vendi nuk ka arritur maksimumin e pikëve. Për sa i përket një treguesi tjetër të notës mesatare, notën mesatare më të lartë përsëri e kemi tek provimi i gjuhës së huaj, 7.37, ndërsa notën më të ulët e kemi tek provimi i gjuhës shqipe dhe letërsisë 6.10. Por për profesorët e letërsisë dhe gjuhës shqipe,
Rezultatet e kësaj mature nuk janë vetëm shifra. Gjë që do të thotë, pavarësisht se dy tekstet u ndanë, siç e dini ju në arsimin para universitar, në tekstin e letërsisë dhe në tekstin e gjuhësisë veç, këto janë ndarje mekanike, sepse orët që kanë në dispozicion mësuesët për të kryer veprimtaritë mësimore janë të njëjta. Unë e shikoj si një problem të kurikulave të sotme, një problem të mësimdhënies në sistemin ton arsimor, një problem shumë të rëndësishëm të strategjive dhe politikave të Ministrisë së Arsimit. Boll dhe mjaft me praktika, po themi, dhe reforma rilindase, me reforma politike, me reforma fushatore. Shefja e Departamentit të Letërsisë, Lili Sula, i cilëson të dështuara politikat e Ministrisë në arsimin para universitar dhe ato të lartë. Këto rezultate, sipas saj, duhet pasojnë nga një analizë e thellë dhe ndryshime. Ndërkohë kjo maturë shënoi dhe mbylljen e ciklit të parë të kurikulës, ku gjuha shqipe dhe letërsia janë lëndë më vete. Panik në një ishull italian të Strombolit, shpërthimi një vulkani shkaktoi një të vdekur dhe detyroi evakuimin e 10 turistëve. Vulkani është një prej më aktivëve në planet. Një vulkan shpërtheu në ishullin italian të Strombolit duke vrarë një person dhe duke detyruar evakuimin e 10 turistëve. Viktima është një ekskursionist 35 vjeçar nga Sicilia, i cili u godit nga një gur. Të paktën 3 të tjerë morën plagë të lehta. Forcat detare u mobilizuan për një evakuim të mundshëm masiv. Vulkani është një prej më aktivëve në planet dhe ka qenë në gjendje të vazhdueshme shpërthimi që prej 1932-shit. Zjarfiksit u angazhuan për shuarin e flagëve të cilat pasuan 2 shpërthime të dhunshme. Sipas dëshmitarëve, pushuesit vrapuan drejt detit pasi dalluan hirin të dilte nga krateri i vulkanit. Isha jashtë dhe dëgjova zhurmën më shumë se sa lëkundjen, por diste në Gjinostra dhe zonat të tjera u thyen xhamat nga dridhjet e forta. U trembëm pasi pam kolonat e tymit të ngrihen me shpejtësi dhe gjithçka u përfshi nga errësira. Ishulli është një destinacion mjaft i preferuar turistik dhe shumë njerëz të pasur dhe të famshëm kanë atje shtëpi pushimi. Turistët të shpesh ngjiten në majën e vulkanit 928 metra të lartë, por nuk është e qartë nëse në momentin e shpërthimit gjendej dikush pranë kraterit. Stromboli u bë i famshëm në vitet 50 pasi atje u xhirua një film me Ingrid Bergman. Kastrio Dermaku është zyrtarisht lojtar i Parmës. Mbrojtësi shqiptar realizoi objektivin kryesor duke firmosur me skuadrën e njohur italiane që pas falimentimit në vitin 2015 e nisi ngritjen nga kategoria e 4 dhe sezonin e kaluar u rikthye në Serie A italiane. Për të bërë pjesë emilianëve, mbrojtësi kombëtares i refuzoi të gjitha ofertat e mbërritura në adresë të tij. Dermaku firmosi kontratë 4 vjeçare dhe i bashkohet Parmës me parametër 0 pas 2 sezoneve të Kozenca. Në vitin e fundit 27 vjeçari ishte një prej lojtarëve më të spikatur në Serie B italiane duke luajtur 32 ndeshje, ku shënoi edhe një gol. Afrimi i tretë në 24 orë pas Josef Ekuban që u huazua nga Hellas Verona dhe mesfushorit nga Venezuela, Aristoteles Romero i huazuar nga Crotone, Partizani shënon një tjetër goditje në Mercato. Kampionët e Shqipërisë kanë arritur një marrëveshje me klubin amerikan Reno për transferimin e sulmuesit jamaikan Brian Browen. 26 vjeçari do t'jetë pjesë e skuadrës për 2 vitet e ardhshme. Sulmuesi do t'jetë në dispozicion të trajnerit Lerda me njerë sa po të përfundoj grumbullimin e kombëtares së tij. Përcaktohet kalendari për sezonin 2019-2020 në La Liga Spanjolle. Edicioni i ri do të nisë më 18 gusht me Barcelonën kampione që luan në fushën e Atletico Bilbaos. Edhe Real Madridi do të nisë kampionatin në transfert në fushën e Celtës. Dueli par El Clasico ndërmjet Realit dhe Barcelonës do të luhet më 27 tetor, ndërsa sfida e kthimit është përcaktuar më 1 mars 2020. Derbi Madridit ku Atletico do të ketë përballë Los Blancos luhet më 29 shtator dhe ndeshja e kthimit më 2 shkurt. Tanja Porja në një nëvi me parashikimin e motit për ditën e nesërme. Përshëndetje të nderuar shikues, a dy CNN le të njihemi kushtet e motit për ditën e nesërme. Në fakt, e premtja avione kthjellë thuajse në të gjithë territorin shqiptar, duke përjashtuar orët e pasdites,
ku do të kemi sërish vranësira në zonat malore, duke krijuar kështu mundësi për stuhi të izoluara shiu dhe breshëri. Kjo kryesisht në skajin verior të Shqipërisë, por edhe në zonat verilindore të territorit shqiptar. Për sa i përket temperaturave, ato do të rriten ndjeshëm mëngjesin e nesërm, por një rënje prej 2 gradësh sjell mesdita, duke ulur vlerat maksimale në territor në 33 gradë Celsius vlera më e lartë në zonat malore dhe deri 36 gradë Celsius vlera maksimale pritet nesër në zonat e ultërsirës perëndimore. Ndërkohë, kontinenti evropian nesër paraqitet kryesisht i kthjellët, kjo sërish në zonat perëndimore, por edhe në të gjithë Europën jugore dhe më pak në lindje. Ndërkohë, do të kemi fuqizim të vranësirave dhe reshive në verilindje të Europës, si edhe vranësira të izoluara dhe stuhi të izoluara me shi dhe breshër, kryesisht në zonën e Alpeve të kontinentit evropian. Për sa i përket vlerave termike, ato do të vijojnë të ulen temperaturat në zonat veriore, verilindore dhe më pak në zonat qendrore të kontinentit, ashtu një rënje më të lehtë do të ketë në Europën juglindore, por jo në gadishullin e Ballkanit, ndërkohë mbetet i nxehtë moti në zonat jugore të Europës, duke përfshirë të gjithë pellgun e mesdheut. Maksimumi nesër në rang kontinenti pritet që të shënojë sërish 38 deri në 39 gradë Celsius. Ky është informacioni i motit për ditën e nesërme këtu në A2CNN. Bashkëmirupafshim. Dhe me motin kemi ardhur këtu në fund të kësaj hapësire informative. Ju kujtoj si gjithnjë se për zhvillimet më të fundit mund të na ndiqni në çdo kohë në faqen tonë zyrtare në internet a2cn.com, por edhe përmes rrjeteve tona sociale. Ishte gjithçka e përgatitur për Ditari në orën 19 bashkë ndajemi këtu. Mirupafshim.